Kandidati i Partisë Demokratike për kryetar të Bashkisë së Dibrës, Sherefedin Shehu, e ka ndalur turin e tij të bashkëbisedimit në fshatrat Kastriot dhe Brest, teksa u njoh nga afër me shqetësimet e banorëve. Shehu theksoi se prioritet do të jetë dyfishimi i subvencioneve në buqësi e blegtori. Kjo qeverisje e keqe e ka çuar vendin në një moment shumë të vështirë. Këtu tek ne dhe sidomos në Dibër, sidomos tek rinia, ka humbur shpresa. Ato 2 lek që do kemi, duke mbvumu kryetar bashkie, do dim t'i përdorim më mirë. Unë do të filloj me projektet e vogla. Do të filloj në Dovolan, aty s'është as 1 kilometër rruga për të çunë fshat me asfalt. Ndërkohë, kandidati së Majtës, Muharrem Rama, zhvilloi një takim me të rinj të qytetit të Peshkopis, të cilët i ftoi të votojnë me dinjitet dhe parën prej provokimeve. Unë kërkoj nga ju që të votoni të lirë, të votoni me dinjitet, të votoni në mënyrë demokratike, që mos e bini prej asnjë provokimi nga kampi kundërshtar, se ta po ndjen humbjen e thellë. Me fitoren e bashkisë do t'ju ftoj gjithë, do ulmi të bisedojmë për hallet, për problemet e Dibrës, se ju jepni mendime tepër të vëra për zhvillimin e Dibrës. Deklaratat e kandidatit Muharrem Rama vinë një ditë pasi opozita akuzoi Partinë Socialiste se po blen votat dhe se po kërcënon mësuesit me largim nga puna.